Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Memin Allahu të gjithë më shirë shmë të më shirë uësit. Falenderim Allahu në Zotin kryuësit në botrave, mirësit, bekimet, më shirë Zotit, qofë mbi dashurin e ti dhe dërguarin e ti Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, si dhe mbi gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e kiametit. O Allahu Zot, ne nuk kemi dije tjetër përveç asaj dije që ti na ke dhuruar, ti je i gjithdituri dhe ti je i urti. O Allahu Zot, na mëso atë që na bën dobi, e na bëj dobi me atë që na ke mësuar, e na ashto diturinë dhe urtësinë. O Allahu Zot, na njih me të vërtetën dhe na bëj pasues të vërtetës, pasi ta njohim. O Allahu Zot, na njih me të pavërtetën, me të kotën dhe na largo prej saj, pasi ta njohim. O Allahu Zot, bëj dijen që ne marrim dhe japim argument për ne ditën e kiametit, jo argument kundra nesh, dëshmi për ne, jo dëshmi kundra nesh. Amin. Me shpresën e Zotit po fillojmë dhe mendimin e ti me pyetje cilat janë të rezervuara. Thot pyetje e parë, desha të di, thot, a ka ndonjë dua kur bëhet sunet fëmia, edhe a duhet pa tjetër që të kemi mbledhje njerëzish për të bërë dua me hoxh? Nuk ka ndonjë dua speciale dhe çantë të transmituar në rastin e synetlikut dhe nuk ka pse të ketë, do më thënë, lutje apo organizime. Por në qofë se në disa vende është tradit, pasë kjo është çështje tjetër, por që të ketë diçka për synetit pejgamberit alayhis salam nuk ka. Edhe nuk ka nevojë që të merret hoxha, të bëhet duaja, se për ndryshe synetliku nuk quhet. Synetliku është një form pastërtie obligative në mendimin më të saktë të dietarëve, edhe me bërjen sunet fëmis kryhet çdo gjë, ka realizuar nga porositë që ka dhënë Zoti nëpërmjet pejgamberit alayhi salatu selam. Kështu që me kaq mbaron historia dhe nuk ka nevojë as për dua, as për lutje dhe as për hoxhallar që të ftohen apo të bëhen harxhime për këtë çështje. Thot, po e lexoj kështu siç ka ardhur pyetja, më ka vdek, thot, babai i dajës dhe sa ditë duhet të mbaj zi. Babai i dajës i bjerë të jetë gjyshi. Babai i dajës, gjyshi. Femrat mbajnë zi vetëm 3 ditë. Ndërsa për burrat e tyre 4 muaj e 10 ditë. Edhe zi në konceptin islam nuk nënkupton veshjen me zeza, siç mendojnë shumë njerëz. Zi nënkupton mos zbukurimin e femrës në ato 3 ditë në mënyrë që të kuptohet se është një moment hidhrimi dhe mërzie, hidhrimi. Domethënë pikëllimi, më mirë se fjala hidhrim duke sikur nuk je i kënaq me Zotin, po pikëllimi dhe mërzie. Kështu që në këto 3 ditë femra nuk zbukurohet siç zbukurohet zakonisht, nuk vishet ashtu siç vishet zakonisht, por me ato rrobat e, le të themi, që tregojnë se ka ndodhur diçka që e bën atë të jetë më e pikëlluar se zakonisht. Ndërsa tradita e mbajtjes zi 40 ditë apo tradita e mbajtjes zi 1 vit, apo tradita e veshjes rrobave të zeza për femrën 1 vit, apo gjithë jetën, siç ndodh ndonjëherë në traditat tona, të gjitha këto nuk kanë të bëjnë me Islamin si fe. Mund të quhen tradit, mund të quhen zakon, mund të quhen trashëgimi kulturore, po me Islamin dhe me fen nuk kanë të bëjnë. Në një video të tuajën kam dëgjuar për marrjen e abdesit me rastin e mësyshit. Kam 3 fëmi dhe kanë mësysh. A duhet të marrë abdesin për çdo fëmi, veç e veç, apo një abdes mjafton? Tani, që lidhje ke ti me mësyshin e fëmive të tu, lind pytja. Abdesi mësyshit nuk do të thotë
që kur kam sysh fëmija, unë marr abdesin e mësyshit dhe e zbatoj tek fëmija im. Abdesi i mësyshit funksionon vetëm në rastin kur dim se kush është personi që ka marrë mësysh. Kanë fëmijë të mësysh, po i fusi abdesun edhe t'u akuroj fëmijëve. Nuk ka lidhje fare. Abdesi i mësyshit funksionon në mënyrën e tij të veçantë specifike vetëm atëherë kur dim personin që ka marrë mësysh. Jo të marrë unë abdes, se më kanë marrë fëmijët e mi mësysh, të marrë unë abdes, se kanë fëmijët mësysh. Që lidhe kam unë mësyshin e fëmijëve të mi? Pra abdesi i mësyshit nga personi që ka marrë mësysh. Atëherë, nëse nuk e dim, së marrim ne abdes mësyshi. Nëse ne e dim kush është personi, po nuk ja themi dot, se e marrim për të keqë. E qërin për ofendim. Ndërkohë që është normale ta marrësh tjetër në sysh, mahnitesh dhe një moment e godet. Atëherë, ne nuk marrim abdes në këto raste. Po çfarë bëjmë me fëmijët për shembull nëse i kanë marrë në sysh? Nuk i themi dot personit ose nuk e dim, nga që ka qenë fejes, ka qenë dasëm, ka qenë aktivitet. Atëherë themi në këtë rast i kënohet Kur'an, lyhet me vajt kënum fëmija, vendoset Kur'an në shtëpi. Po jo që të merret abdes në sysh nga ne, që s'kemi lidhje me mësyshin për fëmin që e kanë marrë mësysh. Nuk dua thot ju marrë shumë kohë thot në pyetjen time, por kam nevojë të konsultohem. Thot, kusht për të pasur bereqet në një punë është ta duash atë punë. Por, unë nuk e dua punën time, thot. A do të kemë bereqet në këtë punë, a do të kemë marrësi, mi fjalë shqip, bereqet do të thotë marrësi. Do të thonë, po qëllimi është marrësi, a do të kemë marrësi, a do të kemë bekim në këtë punë që nuk e dua. Askund nuk shkruhet që për të pas bekim apo mbarësi në një punë, duhet ta duash atë. Po, për të qenë më produktiv, për të pas më shumë rezultat, duhet ta dush punën. Po jo që të ketë lidhje me marrësinë kjo punë. Sepse mund mos ta duash një punë fare dhe ke rrogë të majme. S'ka të bëj fare. Kështu që nuk ka lidhje kjo punë dhe unë nuk e di domethënë se nga i marrin këto gjëra njerëzit që i transmetojnë, i besojnë. Nëse, hajër inshallah. Fal 5 kohë namaz thot prej 6 vitesh dhe shamin kam shumë dëshirë ta vendoj, pra ka për qëllim ta vendosi. Por nuk e kam pëlqimin e prindërve. Dhe s'po e marr dot hapin e parë pa biseduar edhe një herë me prindrit. A duhet pres momentin e duhur që të gjej për krahin e prindërve apo ta marr vendimin? Ndërkohë harrova të tregoj se për krahin e bashkëshortit e kam 100%. Dhe më thënë, të shlidhje ka vendosje e shamis me marrin e pëlqimit të prinderve. Vendosje e shamis është pëlqimi i Zotit, pra Zotit kërkon për tejet vendosës shamin. Po nuk kam pëlqin e prinderve. Ti shte halli i burit, se më nalon buri, më ndan buri, më divorcon buri, më djerë për shpije buri, do të thoshim, jenë sikletë madhë, edhe do të mendoheshim, po prap do të thoshim veje shamin se do të nimoj Zoti. Por e martuar me burr, burri thot jam dakord dhe të mbështes 100%. Thjesht prindrit nuk janë dakord për shkak të sistemit. Që mund të jetë sistemi enverist këtu ke ne ose sistemi titist në Kosovë edhe në Maqedoni. Kështu që nuk ka lidhje kjo punë me pëlqimin askujt. Nëse vjen vdekja, çfarë do i thuash Zotit gjithësisë? Nuk e vuna shamin sepse akoma nuk kisha marrë miratimin. Pa ato do të mërziten. Vër kënaqësinë e Zotit përpara, se edhe ata do të gëzohen, do të kënaqen. Pra ne duhet të shohim raportet tona kënaqësinë e Zotit, duhet të shohim raportet tona mërzitjen, hidhërimin e Allahut xhelaluhu. Një femër që dele zbuluar nga shpia e saj e udhëheq shejtani, kështu ka thënë pejgamberi alayhis salatu wassalam.
o profet, thuaj bashkëshorteve të tua, nëna të besimtarve, xhenetlije të sigurta të gjitha, vajzave të tua, bijave të tua, xhenetlije të sigurta, dhe grave të besimtarve, do të thotë sahabijatet, xhenetlije të sigurta, të derdhin shamijat e tyre mbi mantot e tyre, mbi pardesyt, shamijat e derdhin mbi gjoks. Pra nëse Zoti i thotë pejgamberit alayhis salam që gratë e tij, nënat e besimtarve, bijat e tij, sahabijatet e asaj kohe duhet mbulohen, më thonë kjo është një çështje për cilën nuk ka diskutim. Kështu që ne nuk duhet të presim për të zbatuar urdhrat e Zotit ose për të ndaluar nga haramet miratimin ose mos miratimin e njerëzve, kënaqësinë apo pakënaqësinë e njerëzve, hidhërimin apo zemërimin e njerëzve. Pse? Sepse ka një parim që thotë, kënaq Zotin, e Zoti i Madh merr përsipër gjithçka për ty. Hidhëro Zotin, Zoti çdo gjë ka për ta kthyer kundër teje. Men iltemesa ridallahi bi sakhatin nas radiyallahu anhu u arda aleyhin nas o men iltemese sakhat Allahi bi ridan nas sakhat Allahu aleyhi u askhat aleyhin nas. Kush synon knajsin e Zotit po hidron njerëzit, Zotit do t'i bëj dhe njerëzit të knajqur me të. Dhe kush hidron Zotin për të knajqur njerëzit, Zotit do t'i bëj edhe njerëzit të hidruar prej ti. Pra ne synim do t'kemi Zotin dhe kënaqësinë e Zotit, dhe nuk duhet presim miratimin as kujt. Let hidhrohen, let zemrohen, let pikëllohen, do të vinë një moment që da kuptojnë që e kanë gabim. Siç e kanë kuptuar me ne, kur kemi fillu të falemi, të lutemi, etj., të agjërojmë, shumë njerëz kanë qenë pakënaqur, shumë njerëz nuk e dojshin një gjë të tillë. Mirë po tani janë të kënaqur, madje kanë filluar të falen e të lutën e kështu me radhë. Kështu që ne duhet shohim kënaqësinë e Allahut dhe jo kënaqësinë e njerëzve. Brenda mundësive desha di një koment rreth lojës giveaway që bën Instagram dhe janë pra një formë bijozi. A lejohet të marrësh pjesë në të? Pse është formë bijozi? S'ka lidhje me bijozin. Një formë reklamimi për bizneset që përdorin për shtimin e ndjekësve të faqeve etj. Kështu që nuk kanë të ndonjë lloj problemi, vetëm nëse proklamohet ose reklamohet diçka që është haram e ndaluar, kjo është çështje tjetër, po s'ka lidhje fare me bigjosin. Jo pse pastaj përzgjidhen emra dhe këto emra futen në lotari. Lotaria është gjë tjetër. Jo çdo lloj lotari është haram. Jo çdo lloj lotari është haram. Po të ishte lotaria me pagesë, kundrejt një pagese të caktuar, atëherë do të thoshim është haram. Ai thotë ti bëu pjesë, duhet të lajmërosh 3 persona, ata duhet të lajmërojnë 3 tjerë, ku e di unë, duhet të jenë profile të vërteta, nuk duhet të jenë profile fallco, ku dëgjon. Nëse sipas kriterëve që ata vendosin, dhe pastaj për shembull 10 emra të fitues marrin një çmim të caktuar. S'ka asnjë lloj problemi fetarisht. Duhet të pyes kur një femër ka qenë pambuluar dhe mbulohet, por në rrjetet sociale akoma mund të ketë fotot të saj pa shami. Obligohet që t'i fshi dhe t'i heqi të gjitha. Obligohet, pra ka për detyrë, e nëse i lën, është mëkatar dhe gjunafçare, sepse qëllimi është që femra mos shfaqet e zbuluar. Qëllimi është që femra mos shfaqet e zbuluar. Nëse ka diçka të kaluar në saj që mund të jetë e aksesueshme nga njerëzit, siç thot pyetja, duhet që pa tjetër sa më shpet t'i fshi ose t'i blokoj. Para 2 javësh gjyshi ndroi jetë dhe në një moment xhenazja ngeli vetëm, ndërkohë që ne po rregullonin shtëpinë. Nuk e di a kemi bërë mëkat dhe gjuna apo jo, sepse gjyshes i ka ngelur mendja vetëm aty. S'ka asnjë lloj detyrimi apo obligimi fetar që pa tjetër xhenazja duhet ruhet nga një njeri i gjallë.
Pa ato që vdesin në luftë, ato që vdesin mal, ato që vdesin dhe i fusin në morgë për shembull, që rinë gjenazja vetëm. Po është pjesë e respektit, po, okej, okay, dakord, po që tjetë obligim apo detyr, apo ka nëjë terslik, po e le vetëm, apo mund ketë nëjë pasoj të familjarët, gjitha këto e në besit një që s'kan lidhe me fejnë e Zotit. Më falni thot për pengesën, për deshe të ju bëj një pytja, është obliguar që t'i lajmë tre gjenaze pa tjetër gjatë gjithë jetës. Jo, në islam kjo nuk është e thënë askund. Ka shpërblim të madhë a njëri që lanë gjenaze, nuk ka dyshim, por që pa tjetër një musliman duhet lajë tre gjenaze gjatë gjithë jetës, kjo në fenë tonë nuk ekziston. A mund të falë namazin e drekës 15 minuta para namazit i këndis, sepse vetëm namazin e drekës e kam problem për shkak të punës. Absolutisht nuk ka asnjë lloj problemi. E rëndësishme është që ta falësh brenda kohës, dhe limiti i kohës, intervali është nga koha e fillimit deri në kohën e mbarimit. Dhe përderisa ti thua ta fal 10-15 minuta para i këndis, e ke arritur në kohë, inshallah. Ta kështu që s'ka asnjë lloj problemi me shpresën e Zotit. A e kam haram të ri në atë shpi ku pijet rakia, pasi familjarët e burrit tim e pinë rakim. Në shpi ku pijet rakia, s'ka argument që e ndalon njëri unë të ri. Në tavolin, ku servirët alkoholi, ka argument që e ndalon. Pejgamberin Alesenam, kër eftonin hebrejt e Medines në shpijat e tyne, kishte edhe verë, dhe nuk thoshte pejgamberin Alesenam, nuk futëm shpin të uj se ka verë në të përkundrazi shkonte dhe ju përgjigjte ftesës tyre. Kështu që nuk ka argument për këtë punë, kjo gjë vlen edhe për lokale, edhe për restorante, edhe për hotelet, në të cilat mund të ketë alkol. Mirë po, qofse ka alternativë tjetër, okay, po këtu në këtë rast s'ka alternativë tjetër, dhe çështja mund të çojë konflikt. Kështu që mos u ul, dakord, aty ku servirat, aty ku ka, por që të rish në atë shtëpi nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. Edhe kush thotë se ka problem, duhet të sjellë argument. Argument nuk ka në asnjë lloj teksti fetar që të ndaloj një gjë të tillë. Ka bërë dikush një pyetje që është pak e gjatë, po që konsiston në faktin që nëna thotë është shumë xheloze për dashurinë që kam ndaj bashkëshortes time dhe hatërlie shumë e madhe. Unë punoj thotë infermier 24 orë, pra me turne 24 orëshe, dhe kur vinë shtëpi në shumicën e rasteve më nxjerr një problem dhe bën debate dhe shumë probleme. Në këto lloj rastesh shifet në qovë se ka dhe fëmi tjerë që jetojnë me këto lojnë nënësh, atëherë mirë është të këshilohet qifti që dalin shpinë vete. Nuk është kush që gjithë fëmi të jetojnë në një stre, pra mund dalin një qift fëmi është të dalin dhe të jetojnë vete, nuk asë në lojë problemi. Qovë se ka fëmi të tjerë që janë, qovë se nuk ka fëmi të tjerë, bëj sabër, kjo është sprova Zotit për ty, dikë Zotit e sprovon me shikimin, dikë Zotit e sprovon me varfërin, dikë Zotit e sprovon me smundje, ty Allahut ka sprovu me këtë lloj nëne që të paktën e mira është se ti e ke kuptuar problematikën e saj dhe natyrën e saj. Në momentin që e kupton, atëherë menaxhoje situatën, nëse je djali vetëm apo fëmijë vetëm. Nëse nuk je djali vetëm apo fëmijë vetëm, atëherë dil në vete derisa ti vinë mend dhe të stabilizohet, inshallah. Kur futemi në xhami dhe imami me xhamatin po falin namazin, ndërkohë që ne nuk e kemi imami me xhamatin po falin jacin, ndërkohë që ne nuk kemi falur akşam akoma akşamin, si të veprojmë? Nëse e zën imamin në rekat të tretë ose në rekat të katërt, të futu me niyetin e akşamit. Pse? I bën dy rekate me imamin,
pastaj plotëson një rekat akshamin, iku. Nëse e zën imamin në rekat parë ose në rekat dytë, falun vete edhe të zesh sa të zesh me imamin jacin. Kjo është një çështje që ka dy interpretime për këtë, po unë për vete këtu më qetësohet zemra ime. Nëse e zën imamin në rekat 34 të futu dhe plotëson akshamin me një rekat mbas. Nëse e zën imamin në rekat parë, mos u fut me njëtin e akshamit. Nëse e zën imamin në rekat dytë, mos u fut me njëtin e akshamit. Po çfarë bëj? Nëse e zën imamin në rekat të parë, fal akshamin vete dhe të zesh sa të zesh me imamin. Nëse e zën imamin në rekat dytë, falun vete dhe të zesh sa të zesh me imamin. Ka dhe interpretim tjetër, po ky interpretim i tjetër ka një problem. Bie ndesh me formën e namazit fetar. Interpretimi tjetër thotë, futu me imamin me njëtin e akshamit. Dhe kur imamit arrin në rekat tret, ti ke dy zgjidhje. Ose i pselam dhe pastaj lidhu me imamin, kjo hahet. Ose thot riprit aty, dhe i sa t'japi imamin selam dhe i pselam me imamin. Në të dyja rastet, mungon argumenti. Pavarësi se logikisht hahet dhe i diku. Ku e ke patin fen tonë që gjëmatliu mund t'japi selam para imamit? Në asë një rast nuk eksiston. Ku e ke patin fen tonë që rritë gjëmatliu të prit imamin dhe i sa t'falet imamin? Se eksiston. Pavarësi se me dhebin tonë, hambeli, e kanë dietarët tonë, po nuk funksionon. Kështë që mendimi me isakt është, nëse arrinë në tretin dhe në katërtin, futu me imamin, se e në regullë. Maron imamin. Po mira, a kemi problem ne këtë kjo forma e dytë, që themi është me isakta, ndryshimi njetit, po është problem. Ndryshimi njetit, po ndryshimi njetit, namazën nuk ka problem. Nëse forma e namazit është në përputhje, si që vjen të përshemë, namazit i këndisë, po nuk e falë drekën, dhe lidhësh me imamin me njetin e drekës. Asë një lë problemi. Argumenti, ka ndonë në kohën e pejgamberit a.s. diçka që është shumë më e fortë se sa kjo. Imami falë të sunet, gjemati falë të farzin. Edhe nuk ka ndonjë hadith që pejgamberi sa të ketë qortu imamin apo xhamatin për këtë gjë. Apo e kundërta, ka ndodhur që ngonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, imami të falte farzin, xhamati të falte sunet dhe nuk ka kundërshtuar. Kështu që ndryshimi i niyetit, nëse forma e namazit përputhet, s'ka asnjë problemi. Amo ti sjellësh një formë namazi ndryshe nga ky namaz që nuk ekziston ndonjë le të themi arsyetim fetar për këtë lloj gjëje nuk qëndron dhe Allahu e din më së miri. Nëse jemi duke u falur dhe jemi falur me imam, a mund të kaloj xhamati përpara nesh? Ne këtë gjë kemi sqaruar disa herë dhe kemi thënë, nëse je fal me imam, lëri njerëzit kalojnë, mos i pengo njerëzit. Sepse ti e fal me imamin, përderisa e fal me imam, pengesa e imamit është edhe pengesë për xhamatin që është falur mbas tij. Jam betu në Allah rrejshëm, pasi e pata një situatë të cikletshme. Qëfar duhet bëj për shpagim se nuk po më zënë gjumi natën? Varet situatë cikletshme çdo thotë, se është fjalë shumë elastike. Situatë si kleshme dhe i ke marë pasurin dikujt. Situatë si kleshme dhe ke dëshmuar kundër dikujt. Situatë si kleshme dhe ke akuzuar dikë. Situatë si kleshme, për shumë nuk e dash zbuloheshe se ke thoni fjalë dikua dhe do dilshë shumë keq. Pra varet se që do thotë kjo fjala në një situatë si kleshme. Si do qofë puna, ky lloj betimi në islam quhet gamus. Gamus, zhytës, betimi zhytës. Është quajtur zhytës se nuk ka asnjë lloj forme për të dalë dhe për ta shpaguar apo për ta kompensuar apo për të dalë nga sikleti. Vetëm se një pendim i sinqertë mes njeriu dhe Zotit. Kjo nëse nuk i ka hyrë hakujt, kjo nëse nuk ka akuzuar dikënd, kjo nëse nuk ka shkel drejta të dikujt, se nëse ka akuzuar dikënd, apo i ka hyrë hak dikujt, apo ka marrë pasurinë dikujt, apo ka shkel drejta të dikujt, e para duhet të çojë hakën tek i Zoti, të drejtën në vend, pastaj të pendohet. E nëse nuk ka të bëjë me drejtën e dikujt, me pasurinë dikujt, me akuzën ndaj dikujt, atëherë thjesht ky njeri duhet pendohet, sepse ky lloj betimi në Zotin e rrejshëm
e zhyt njerin në zjarrin e xhenemit dhe konsiderohet prej mëkateve të mëdha, konsiderohet prej mëkateve të mëdha shkatruese. Zotin e rujt. Pas vdekjes, muslimanët varrosin në mënyrë të tillë që ana e djathtë e tyre dhe fytyrën e kthyer djathtas për nga kibla, që koka e të vdekurit pra i bie që të qëndrojë nga jugu dhe jo nga perëndimi siç jemi mësuar deri më sot. Nga e pak ky këtë gjë. Kur themi fytyra nga kibla, bjerë që koka të jetë nga. Kur themi fytyra e të vdekurit nga kibla dhe e djathta e tij të jetë nga kibla, i bjerë që koka e të vdekurit të jetë nga perëndimi. Pra i vdekuri shtrihet në varr njësoj si i gjalli kur flen gjumë. Krahu i djathtë poshtë, krahu i majtë lartë, fytyra nga qabja. I bjerë që koka të vdekur tjetë nga perëndimi. Kështu që konstatimi dhe kjo filozofia e përmendur në këtë pyetje nuk ekziston. Pra koka edhe njerë koka e të vdekurit është nga perëndimi, këmbët e ti janë nga lindja, e djathta e ti është poshtë dhe fëtyra e ti është nga qabja. Qabja është vendi që muslimanit drejtohen së gjallëmi, kur falin namaz, dhe së vdekuri, kur vendosen në varë. Kjo pyetje thotë, është bërë nga pra një motër muslimane, a prishet a vdesin nëse ndonjëra prej tyre pastron qimet që mund të ketë në fytyrë? Jo, nuk prishet a vdesin. Nuk prishet a vdesin, nuk ka të bëj fare me prishin a vdesit, edhe nëse mund të dali diçka si gjak apo diçka si sekrecion, nuk prishet a vdesin, nuk përbën kjo një nga gjërat që prishin a vdesin. Vjerin, thot, e kam pjanet, sa herë që i pin, thot, rin e shan, edhe qunin e vet, thot, po edhe mua. Sprovë, quat kjo, ju ka sprovu Zoti, me një vjerë të tjilë, është mirë që djalin këto loj situatës, t'i dali situatës, t'a marri situatën kontrol, kur tjetë baba i këthjelët, t'a këshiloj, t'i flasi që, thot, fundja fundë, qartë t'a kesh, t'a kesh me mua, dhe jam i bine, e huaj, dhe më thënë. E rëndësishme, kjo është sprovë. Kjo konsiderohet një sprovë që Zoti u aletsoft, duroni se, inshallah Zoti, me sjelljen tuaj të mirë, e udhëzon. Tani, thot në shanë. E sharën gjitë, bën problemë, e shara është një shara, një shpreje që një ju e thot, po që normalisht që e prek një ju në këshu, në shpirt, po fundja fundit nuk dëmton. Kështu që këshilla ime është me duru për hirë të Zotit. Me duru për hirë të Zotit. Një ditë po falesha në punë dhe u fut një person dhe kaloi për para meje. Ndërkohë që unë e vazhdova namazin, nuk ka problem, inshallah, ta'ala, namazin është i sakt. A lejohet gurbeti në një vend jo musliman për arsye pune? Lejohet, nuk ka asë lloj problemi, nëse njëri ju mund zbatoj fejën e ti, mund shfaqi besimin e ti, nuk përbën asë një lloj problemi. Ndërsa tjetuarit, shifet pastaj tek rrethanat e edukimit të brezit që vjen dhe të fëmijëve. Nëse është e mundur të edukohet brezit që vjen në islam, besim dhe nuk ka pengesa dhe muslimant kanë organizimet e tyre se si edukojnë fëmijët dhe brezin islam, absolutisht nuk ka problem. Pastaj vendet e muslimanët çdo të thotë sot,
dhe cili është kriteri për ta quajtur një vend musliman ose jo musliman. Nëse themi kriteri është zbatimi i fejes, ky kriter është edhe në vendet dhe themi perëndimore. Nëse do themi kriteri është zbatimi i shëriatit, kjo është e pa arritshme në shumë vende dhe e arritshme pjesërisht në disa vende, ku nuk mund të emigrosh. Kështu që kjo çështje nuk është një çështje që duhet diskutuar me kuptimin ose marrë si çështje problematike për kohën që jetojmë, sepse situatat janë shumë më ndryshe se si i gjejmë ne nëpër libra, se si kanë qenë ndarë gjërat shumë thjesht më përpara. Vend islam, vend jo islam, vend gjërat kanë ecur shumë, kanë ndryshuar shumë, po alhamdulillah shëriati, feja, dhe më thonë, ka parashikuar ligj edhe për këtë lloj situatë në cilën ne jetojmë sot, ku gjërat janë përzira dhe muslimani mund ta shfaqë fenë e tij dhe besimin e tij edhe në një vend i cili në origjinën e tij nuk është vend musliman, po ndoshta të drejtat dhe mundësitë e aplikimit të fesë dhe të besimit janë shumë më të mundura sesa në vendet e tyre islame apo në vendet e tyre arabe. Kështu që s'ka lidhje kjo punë. Ka ca pyetje që nuk i kuptojmë për shkak dialektit. E kam burrin të sëmurë me smundin e Parkinsonit, i falë 5 vaktet, po kur falët herën pas herë arron edhe fjalët, nuk i artikulon mirë, pasi herën pas herë i të kurën muskujt. Unë i them herë mas herë lidhi duart, thua i Fatihan surën, të tjerët ja them unë dhe a i thotë mbas meje. A lejohet një gjë e tillë? Jo, nuk lejohet. Zotit shpërbleft, Zotit nderoft, kjo është një sprovë që ty të ka rënë, e Allahu Xhelel Xhelalu të shpërblej shumë për këtë që ti po bën, e mos ja ndaj se Allahu Xhelel Xhelalu nuk do ta humbi këtë mirësi që ti po bën. Pra, ti po mundohër që burit falet sa më mirë, ta fali namaz në regullt, e kujton, edhe pse i mund tjetë namaz, ja sjellë në mend, Zotit shpërblef me xhenet. Si është puna atyre që reagjerojnë dhe kanë veprat mira, si pas islamit, mirë po nuk kanë namaz. Punën e ty në e din Zotit, Zoti na ka treguar se është falës i madh dhe mëshirues. Lutim Allahun që agjërimi i tyre, veprat e mira që bëjnë, të jenë sebeb që të shkojnë deri tek namazit dhe falja e namazit. Me mos faljen e namazit, ta njerëz quhen mëkatar, gjunaqtar, jo qafira dhe jo besimtar. Nuk quhen pra qafira, nuk quhen jo besimtar, po quhen musliman mëkatar dhe gjunaqtar. Lutim Allahun që t'i udhëzojë drejt namazit. E mos ta marrë Zoti shpirtin pa fillu namazin. Amin. Kur falem vetëm, a duhet ta thras ezanin, apo thritja e ezanit nga muezini mjafton? Më e mirë është, në qofë se nuk prezantojmë në xhami, ta thrasim ezanin, edhe nëse e kemi dëgjuar ezanin nga minarja e xhamis, apo nga muezini. Kur ngrihemi nga rukuja, a duhet themi semi Allahu limen hamide? Pyetja e parë. Kur falemi mbas imamit, a duhet themi ne si xhamat semi Allahu limen hamide apo mjaftohemi duke thënë Rabbena lekel hamd? Për këtë çështje ka dy mendime. Një mendim që thotë duhet themi siç thotë imami, pra semi Allahu limen hamide, Rabbena
وَلَكَ الْحَمْدُ Pra, kur qomin nga rukuja, thejmi, semi Allahu limen hamide, Rabbena, وَلَكَ الْحَمْدُ Edhe gjematin bas imamit, mendimi i parë. Mendimi i dytë, kur qomi mas rukuja, nuk thejmi semi Allahu limen hamide, po thejmi vetëm, Rabbena, وَلَكَ الْحَمْدُ Mendimi me isak dhe Allahu e dimës mirë, është mendimi i dytë. Pse? Se i dërguar Allahu, sallallahu alaihi wasallam, ka thënë, فَإِذَا قَالَ سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَ فَقُولُ رَبَّنَا وَلَكَ الْحَمْدُ Kur imami të thot, سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَ ju duhet thuni, ose të thoni, رَبَّنَا وَلَكَ الْحَمْدُ Dhe nuk tha ju duhet thuni, سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَ رَبَّنَا وَلَكَ الْحَمْدُ E qartë, nga ky argument janë mbështetur disa mezhebe dhe kanë thënë, jo, thuhet vetëm رَبَّنَا وَلَكَ الْحَمْدُ Po mirë, ka një hadith që thot, grupi i parë tani, imami është vën, ose është ligjëruar si imam, që njerëzit ta ndjekin, për çdo gjë që ai thot ose vepron. E përderisa imami po thot, semi Allahu limen hamide, duhet që edhe ne themi semi Allahu limen hamide. Innema ju'ila al-imamu li utamma bihi. Imami është që njerëzit ta pasojnë, ta ndjekin. Do me thënë, kur thot imam isemi Allahu limen hamide, ne duhet ta ndjekim, duhet ta pasojnë, duhet të imisemi Allahu limen hamide. Ky është argumenti atyre që kanë thënë, duhet të thënë dhe fjallës imi Allahu limen hamide. Ndërsa këta të tjera kanë thënë, prit, në të njëjtin hadith, që pejgamberi alayhiselam ka thënë, se imami është vënë për të pasuar, ka thënë, dhe kur të thot, semi Allahu limen hamide, duhet të thoni, ju, Rabbena wa lakal hamd. Kështu që nuk thot xhamati semi Allahu limen hamide, po thot vetëm Rabbena wa lakal hamd. Unë gjithmonë kur çohem nga rukuja, pyetja tjetër, them përveç Rabbena wa lakal hamd, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. E them këtë gjithmonë apo bëj bidat? Jo. Kjo është sunet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka dhe dua të tjera, por nëse dikush i përmbahet një formë gjithmonë është pjesë e sunetit. A lejohet që të punosh natën pa ndërprerë me vite të tëra? Fetarisht nuk përbën asnjë lloj problemi puna natën, siç është rasti njerëz që kanë turnë ose njerëz që janë punë natë, roje, natë etj etj, fetarisht nuk përbën asnjë lloj problemi. E rëndësishme është që kjo punë mos bëhet sebeb që njeriu të lejë detyrat e tij, kashi familjes, kashi bashkëshortes, kashi shtratit, mangët. Amon që se ja e pakun çdo gjëje, atëherë puna është halal, është e lejuar dhe nuk kanë të asë një loj tërstliku, si më thënë. A lejohet që të hahet mareja pasi dihet që ajo të deh. Çdo gjë që e deh njeriu, qoftë mareja apo çdo gjë tjetër, është haram. Dhe fruti i mares, nëse piqet tamam, domethënë, padyshim që ajo e deh njeriu, për këtë arsye konsiderohet haram. Tunja tjetër thot, dikush në pyetjen e tij thot, a beson Islamin në ringjallje? Dhe kush nga profetët mund të ringjallet? Islami ngrihet mbi 6 kushte të besimit, quhen 6 kushte të besimit. Besosh Allahun, besosh melajket, besosh profetët, besosh librat, të besosh në caktimin e Zotit, të besosh ditën e ringjalljes. Kështu që Islami e ka në thelb, në parim bazë, në kushtet e besimit, të më thënë, po nuk besove në ringjallje, nuk je asë musliman. Po në ringjalljen, që ka shkrujt i madhi Zot, një në ringjalljen e stimuluar, që do thotë në ringjallje stimuluar, këta që vrasin veten, se do të ringjallën ditë në hanë, apo do të i presi në parajs x-i apo y-i. Këta e njërës të frimzuar nga djalli, mallkuar dhe nuk kanë lidhje me Zotin dhe besimin në Zot. Janë njerëz të manipuluar, të mirë manipuluar, njerëz të varfër mendërisht, të cilët kanë rënë viktimë
e ideologjive të gabuara. Ndërsa në Islam besosh në ringjalljen është shart, është kusht i domosdoshëm për të marrë emrin musliman. Sot kush do të ringjallë nga profetët? Gjithë do të ringjallën profetët, njerëzit, xhinët, gjithçka që ka shpirt në këtë botë, do të ringjallë ditën e kiametit me dhënë llogari përpara Zotit, përveç gjallësave që do të jetë llogaria e tyre thjesht mes tyre në mënyrë që njerëzit përjetojnë se çdo të thotë drejtësia e Zotit. Çka do të thotë, pra kuptohet që nuk është në dialekt, thotë çfarë do të thotë, pra unë po e përkthej kështu pak më mirë, thotë çfarë do të thotë me të lind, nëse djali lind i bërë sunet. Faktikisht kemi pyetur doktorët për këtë çështje, sepse nuk është specializimi ynë kjo pjesë, dhe thonë që nuk funksionon kështu siç besojnë njerëzit. Pra mund të jetë diçka më ulët, po nuk është fiks ajo që ne i themi sunetlik. Nuk është fiks ajo që ne i themi sunetlik. Për këtë arsye njerëzit momentin që e shohin që është pak më ulët se sa e zakonshmja apo e çunave apo e djemve të zakonshëm, thon ka lindur i bërë sunet. E rëndësishme këtë pjesë nuk e ndan dot hoxha, po e ndan kush mjeku besimtar. Nëse mjeku besimtar thot nuk ka nevojë për rrethprerje të re, për sunetlik të ri, atëherë është okay. Nëse doktori thot jo, duhet bërë sepse edhe pse e ka më të vogël, nuk do të thotë që është i bërë sunet, atëherë duhet bërë sunet. Thot një prind i shqetësuar, thot kam tre vajza, thot mirë po zihen shumë, thot me njëra tjetrën, thot kur janë në shtëpi, thot se kur dalin jashtë ose dikun tjetër, jo. Po është normale, fëmijët zakonisht kacafytëm njëri tjetrin, nuk do thot kjo se patjetër duhet të ketë diçka. Nuk është diçka, mendoj unë, për të bërë merak, nuk është diçka për të bërë merak. Megjithatë pse u bën një kënim, pun tjetër të çështë mësyshi, ose mund të jetë problemi i prindërve që shfaqet në këtë lloj forme tek fëmijët, pse bëhet një rrugje, nuk ka asnjë lloj problemi. Do të thotë marr një këshill për teje, thotë jam e smur, vetëm më lëshon takati pra fuqia. Janë, kam qenë, thot, në përmjek, kam bërë analizat dhe gjithëm kanë dalë mirë. Është mirë që më konsultua dhe me mjek të mjekësis alternative, të mjekësis popullore, se ku mund tjetë problemin, që ose analizat dalin mirë, si që thot pytja, gjithmon pa e marën të mirë qenë, do të më konsultu, do të më konsultu edhe me në një hoxhë që merët me rukje, se mund tjetë edhe diçka tjetër. Kam dy pyetje, thot, a mund të lexojmë Kur'an nëpërmjet telefonit? Absolutisht nuk përbën asnjë lloj problemi, nuk është patjetër që kur lexohet Kur'ani duhet lexuar në libër, mund të lexohet edhe në aplikacion. Dhe cilat sure nga Kur'ani i shkojnë të zdekurit? Nuk ka ndonjë argument në fenë tonë për një sure specifike që shkon sevapi për të vdekurit. Çdo pjesë e Kur'anit, nëse e lexon fëmia për prindrit e tij, ndërsa njerëzit e tjerë, ose bijat, niprit, mbesat, nuk ka problem. Ndërsa për njerëzit e tjerë, pastaj është çështje me dhebesh. Ka prej me dhebeve që e lejojnë, dhe ka prej me dhebeve që thonë nuk ka argument, dhe ky është mendimi më i saktë. Jetojmë në gurbet, thotë si bëhet për mishin,
A pa tjetër duhet ta marrim në mishtoret e muslimanëve? Po, pa tjetër në mishtoret e muslimanëve. Për mu do t'ishte problem shumë i madh, po t'ishte pyetja, jetoj në një vend që nuk ka dyqan mishi të muslimanëve, po përderisa ka, obligoheni që ta bleni tek muslimanët. Punoj taksist dhe namazin e drekës i gjindis dhe akshamit i fali në kerë, pra i fali në makinë. Kokën e qesë në volan, volan i thonë timonit. A pranohet namazin? Jo, nuk pranohet kjo lloj namazin islam. Duhet që pa tjetër, namazit falet në këmbë, me këmbë tokë kur i thonë, edhe jo në këtë lloj forme. Pra duhet gjesh i hapsirë, duhet bësh një zgjidhje pa tjetër. Kjo lloj namazi nuk pranohet. Çfarë ke bërë deri sot që ke bërë pyetjen, ka kalu, nuk ka problem. Sot e tuti që po merë përgjigjen prej kushteve të namazit, prej shtyllave të namazit, kush është el qiyam, qëndrimin këmbë, në farz nuk ka tolerancë, në sunete nuk ka problem, falu në volan, falu në karrige, falu në ul, falu si të dush. Duhet se e kalohu. A është e vërtet që numri 666 është numri shejtanit? Unë se di që shejtanit ketë numër. Nuk e di që shejtanit ketë numër. A dhe është e vërtet që numri 13 është numër tersi? Në islam, kjo gjë nuk ekziston, është besytni. Besytni në islam nuk ka lidhje. Cili është gjykimi nëse prekim organin gjenital, prishet abdesi apo jo? Edhe kjo është një çështje që ka dy interpretime. Një interpretim që thotë nuk prishet, po kjo është mendimi i dobët për mendimin tim. Edhe një mendim që thotë prishet, dhe kjo është mendimi mendoj që është më i qelluari. Faktikisht dy mendimet kanë lindur se janë dy hadithe që duket sikur përplasen. Një hadith thot, inna ma hua bidatun mink, është pjesë e trupit tënd, pra s'ka nevoj për abdes. Dhe hadithi tjetër thot, cili doj për jush që e prek, duhet marri abdes. Pra, për këta arsye i kanë dhënë përparësi, një pjesë e dietarëve hadithit të dytë, dhe kanë thënë, që ose njëri ju e prek, prishet abdesi, dhe dikush i ka dhënë përparësi hadithit parë dhe ka thënë, nuk prishet, po mirë si të bashkojmë mes dy hadithëve, se duke sikur përplasen. Kanë thënë, nëse e prek duke pas durt mbështjella me diçka, ata që kanë thënë se nëse e prek me dorë direkt, atëherë prishet. Një mendim. Mendimi tjetër thotë, jo, ka për qëllim nëse e prek me epsh ose pa epsh. Pra, nëse e prek pa epsh, është pjesë e trupit tënd. Nëse e prek me epsh, prishet. Nëse e prek drejt për drejt, është pjesë e trupit, prishet. Nëse e prek i mbështjell me diçka, është pjesë e trupit tënd. Pra, interpretimi. Allah e di më së miri, unë jam me atë mendim që thotë prishet, për dy arsye. Një, për qenë më i sigurt, se nëse merr abdes, je në rregull me të dyja mendimet. E para. E dyta, numri i transmetuesve. Hadithin që thotë prishet, e transmetojnë 10 sahabe. Hadithin që thotë është pjesë e trupit tënd, e transmeton një sahabi. Atëherë, më mirë me anu të kjo pjesa, se sa të kjo hadithi tjetër. Nërsa ato që kanë bërë dalimin mes epshit, mes mbështjelljes, kanë bërë një lloj dalimi të pa argumentuar, pa vërtetësisht se në logjik ka vend dhe hapësirë. A mund kalojë njëri unë jetë piklime dhe dëshpërime që ja kalojnë dhimbjes apo agonisë vdekjes? Nuk ka gjitha
ishte një pejgamber me besimtarët e kohës tij. Kalun pranë një varreze. Dhe i than besimtarët profetit: O profet i Zotit, a ka mundësi të na ringjallësh, ti lutesh Zotit të ringjallët një vdek, të flasim me të? Dhe ky pejgamber ju lut Zotit, boni dua. E Zoti ngjalli të vdekurin. Kur e pan këta të vdekurin, e pyetën: Si ishte vdekja? Ishte meseleja. Tha: Akoma nuk më ka ik prej fytit idhësia e vdekjes. Thuhet se ngjarja ka ndodhur me Isajin alayhiselam. Dhe personi që është ngjall është Sami, biri i Nuhut alayhiselam. Llogarit e kohën dhe diferencën. A i tha: Akoma nuk ka ik idhësia e vdekjes, e dhimjes vdekjes, e agonisë vdekjes. Pra nuk ka gjë në botë që mund krahasohet me dhimin e vdekjes. Po, ka dhimje në jetë që njëri kalon, ashtu si thuhet, vdiqja për zgjalli, ose gjitha këto janë shprehje që domethënë tregojnë dhimbjen e madhe, ose pikëllimin e madhe, ose sikletin e madhe që mund kalon një, siç tha kush. Kush tha kështu në Kur'an? Meryemja, qalet ja lejteni mutu qabla hadha wa kuntu nesjen mensia. Meryemja aleha rahmetullah, kur e lindi birin e saj Isajin aleyhi salatu wassalam, çfarë tha? Atë kisha vdek më herët e tisha harru si njëri. A ishtë dhimjet madhe. Për këta arsye kanë thënë, dhimja më madhe në këtë botë është dhimja e lindjes të kënënat. Për këtë arsye njëri, çdo që të bëjë në botë, çdo që të bëjë prindërve të ti, nuk mund të shly hakun e nonës, sidomos hakun e nonës nuk e shlyn dot kur. Si jemi me kohën? Ok. Zbulesa për para dhëndurve, është lejuar apo jo? Është lejuar, sepse konsiderohet mahremia e bedija, ndales e përjetëshme. Kështu që lejohet që vjerra të shfaqet për para dhëndrit e zbuluar fetarisht. Në lidhje me status në udhëtarit, a mund të i përfitoj njëriju të gjitha përfitime që ka status e udhëtarit edhe nëse udhëton për qef, jo për arsye puna apo diçka e tjetër, s'ka lidhje. Status e udhëtarit fitohet nëse je udhëtar dhe nuk ka lidhje, udhëtove për pushime apo udhëtove për punë, s'ka lidhje, apo për shnet. Nëse jemi duke falë namaz dhe harrojmë surën dhe bijem direkt në ruku pa e kënduar ose për gjysëm, a duhet bëjmë sehvi sejdë? Sehvi sejdë bëhet nëse njëri ju ka probleme me shtyllat e namazit ose ka probleme me vajibatet e namazit, ose si pas me dhebeve të tjera, nëse ka probleme me farzët e namazit, ose vajibatet e namazit, si pas anefive. E nëse njëri ka probleme me sunetet e namazit, nuk obligohet me bose visejde. Leximi i Kur'anit në basë el Fatihas është sunet. Kështë që edhe si kur mos lexoj fare Kur'an në basë el Fatihas, wala dalin, amin dhe ranë sejde, namazit është i sakt. Thjesht kalon një sunet pa bërë, për cilën nuk obligohet që të bëj sehvi sejdë. As nuk këshillohet dhe as nuk është prej sunetit. Deshat ju pyes thot, a ka ndonjë vdekje që nuk është caktim i Zotit, si për shembull aksidentet apo vrasjet, apo edhe gjitha këto janë caktim? Çdo gjë që ndodh në mbretërinë e Zotit është e caktuar, e parashikuar, e determinuar prej ti. Ka gjë që mund ndodhi pa qenë e shkruajtur në pritë madhe të Zot. Kjo nuk largon përgjegjësinë askujt, nuk liron askënd nga përgjegjësia dhe nuk
do të thotë që njëri nuk duhet të bëj detyrat e tij, shkaqet dhe sebebet. Po që çdo gjë është prej Zotit, është prej Zotit. Kështu që thotë ja mori jetën. Ja mori jetën në kuptimin figurativ. Po faktikisht çdo gjë është e shkruar nga i Madhi Zot. Ja mori jetën, do të thonë që ky njeriu s'ka faj, jo më ky ka faj dhe ka përgjegjësi dhe do ka detyrime. Kjo është çështje tjetër. Por që çdo gjë është nga Zoti e shkruar dhe për para përcaktuar prej tij, kjo nuk ka asnjë lloj dyshimi. Kam një shqetësim të vajzës time e cila shumë shpesh shikon ëndra të frikshme dhe trembet natën. Këndoj Kur'an, lyeni me vaj të kënduar dhe me shpresën e Zotit, do të largohet çdo gjë. A i lejohet meshkujve të mbajnë varse ose unaza floriri? Jo, fetarisht mbajtja e unazave të floririt apo e çdo lloj gjëje tjetër që është florir për meshkujt është haram. Hadithi është i ditur, thotë një ditë pejgamberi alayhis salam doli në hutbet xhumas dhe kishte në dorë një copë mëndafshi edhe kishte një copë ari, kallaf i bjerë, diçka prej ari, dhe tha, hadhani haramun ala ummeti ila jomil qiyame, këto të dyja janë haram për pasuesit e mi deri në ditën e kiametit. Kështu që nuk e lejohet mashkullit, as mëndafshi, flitet për mëndafshin original këtu, dhe as florini nuk lejohet. Deshta thot me ju vet, pra duat ju pyes, emri Neila a është në Kur'an? Neila në Kur'an? Ma Hasan, është? Sështë? Jo. Po që është emër me kuptim, është emër me kuptim. Nale e nalu, Neilen. Marja e diçkaje ose veprimi i diçkaje, artikulimi, nale e nalu, e të nauel. Kështu që lejohet, si emër, është okej. Okay. Po në Kur'an nuk është. A lejohet që të ri varri dy ditë i hapur? Ska lidhje, ata përshëm që janë varmihësat, i hapin varët edhe i lejnë gjithë varët hapur. Ka problem fetarisht? Asë lloj problemi nuk ka. Pra nuk është kusht që kur hapen varët pa tjetër duhet mbushen me njerëz. Mund të hapen dhe i presin njerëzit kur da këtë shkrujtë Zotit. A më falet që nuk e mbaj Ramazanin sepse jam duke marrë ilaçe pa shkëputur. Zoti më e ka thënë në Kur'an, kush është i smur për jush, ose është në udhtim, le ta agjëroj më vonë. Nëse është një smundje që ka kurim, kur të bëhesh mirë, agjëron. Nëse është një smundje që ka nevojë për ilaçe të vazhdueshme, atëherë ushqej për çdo ditë Ramazanin një të varfër. A mund të jetë njëri edhe i denjë në fe, po të jetë dhe dorë shtërnguar? Zakonisht nuk funksionon kjo. Njerëzit që janë shumë të mirë në fe, janë dorë liruar, nuk mund të jenë dorë shtërnguar. Jetoj këtu në Itali, nuk ka xhami. Këtu ku jetoj unë, a lejohet që të ndez qirin në shtëpi? Ndezja e qirive nuk është prej traditave islame. Ne e kemi thënë, edhe në sensin e shakas, po si e vërtet, qirit në islam ndizën vetëm kur s'ka drita, ose kur njëri do t'i bërë romans bashkëshortes ti në shtrat. Në rast tjetër, për fe, për marsi, për falje, për lutje, nuk ekziston.
në fenë tonë një gjë e tillë. Kështu që edhe fjala jote në pyetje që jetojnë në një vend itali që s'ka xhami, nuk besoj. Nuk ka vend qytet në Itali që mos ketë xhamia, por se duhet djesh një program ose të futesh një program, për shumë prej programeve më të mirë që është ky programi Umma ose programi Islamic Finder, mund të ketë dhe programacione të tjera të cilat të paraqesin xhamiat në çdo vend botës ku ti mund të jesh. Është dhe një tjetër, si ishte ai tjetër që patën thonë këto Muslim Pro. Pra të tregon edhe xhamiat ku ti jeton, kështu që ka xhamia. A mund të lexojmë Kur'an çdo ditë mbas faljes së sabahut? Gjëja më e mirë që mund të bëjë njeriu është të falë sabahun edhe të rritë lexojë Kur'an deri në momentin që të dalin në punë ose të vazhdojë. S'ka gjë më të mirë. Sabahun në kohë mund të ishin në xhami, kush nuk ka mundësi në xhami në shtëpi, edhe të rritë lexojë Kur'an deri, sidomos tani në këto kohë që është bë dhurat. E ke si dhurat prej Zotit, falet sabahun, për shembull themi në xhamin 6:20. Në 7:20 mbaron apo në 6:30 e kalon kohë gjysorsh, pastaj fillon punën, fillon ditën. Edhe ta mbier Zoti marr e mirë, e nuk ka ditë më të marrë dhe më të mirë se sa kjo lloj dite. Ta nisësh me saban xhami, me lexim Kurani, me dhikr, me dua, edhe në 7 fillosh punën dhe je mashallah te barekallah. A lejo që ta lëshoj mjekrën thot pa dua e pa hoxh. Lëshoje se nuk ka nevoj as për dua, as për hoxh. Dua që të mësoj për të falur thot, por nuk i di të gjitha surat dhe format e faljes dhe falem vetëm në mëngjes dhe në darkë. A është gjuna, sepse nuk kam mësu të falem 5 vaktet? Elhamdulillah që falësh 2 vakte, mirësi për Zotit, përvetsoj këto të dyja mirë, edhe inshallah të alashton, edhe namazet e tjera, më shpres në Allah. Urdhëro? Ka vaj. Allah të shpëleft. Mje pa lecim edhe këtë pytin e fundit, që shala pare zanit. Ja, qërë halësh ka njerëzit, tjesh me kuptu, në thënë, natyrën tonë, jemi, mashallah, jemi unik ne, thotë, nëse dikush thot shkon në xhami me fal namaz thot me një kerr, pra makinë, që nuk e ka blerë me para halal, pra e ka blerë me kamat. A e pranohet namazin që shkon me atë kerr në xhami? Çfarë kemi njerëz do të thasi kanë blerë makina, si kanë blerë. Lej njerëz në hall vetëm punë vet. Ti nuk e di se si e ka pas hallin ky njeriu, se si ka pas sikletin. Ndoshta është pendu. Ndoshta i ndihet shumë keq, prandaj po vjen kaq shpesh në xhami. Vjen për të pendu, subhanallah. Min husnil islamin mërë, tërkuhu malajani. Nëse do të kuptosh fenë dhe besimin njëriju, shih se sa meret me gjërat që nuk i interesojnë. Pra, si me thënë, peshorja e talonin matës i besimit të njëriju është sa meret me halët e veta dhe sa meret me punët e tjerve. E nëse da marim si pytje, jo, kështu mi fillet të themi, një njëri që e ka marrë një makinë për shembull dhe ka blerë me kamat, dhe shkon më falë në xhamin, s'ka lidhje më kati i marrjes e makinës me kamat me falë në xhamin. E ka marrë shpinë me kamat, a i pranohat ati namazin atë shpinë, s'ka lidhje.
Okay, si veprim është ndaluar, por nuk ka lidhje falë namazit në atë shtëpi. Namazi në atë shtëpi është namaz. Kjo nuk do të thotë se është halal, as e para as e dyta, por nuk ka lidhje namazi. Kjo është gjë vetë dhe nuk duhet i përzim gjërat. Edhe që është më e bukur që ne duhet të marrim sim në jetën tonë është që ne duhet të merremi me gjërat që neve na interesojnë, me hallet tonë dhe me problemet tona dhe jo me të tjerëve. Zoti na falt dhe na mëshiroft. Subhanak Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.